رسول الله حبيب الله، رسول الله حبيب الله، رسول الله. حلت إلى بحار العشق حلمي، أضم لروحي الحرى عنده، أعانق طيفه فأنيم شوقا وحبا زاد في قلبي لظاه، ولكن حارت الأشواق بينا فلا أدري عيوني هل تراه. فرحت أناشد الظلماء أيني، فهذا الليل ضيع لي خطاه، فلا خبر ولا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. وبعد، والله عزتم درشم تلميش خالم درائم الله عز وجل إيتيلي نامون صويت تتاجرون كالدين تماما نسيم الله عز وجل چه الله تنائي پرانان أدورين آجرين اكسا يديد دو كأونيس نغا حديث پیغمبر صلى الله عليه وسلم إيتيلي كاتون آيتيلي نوكي فالم درون يرزيت نوك دين دتا فالم درون الله Pranej falemderoj të gjithë vëllezërit të cilët na nderuan dhe lusim Allahun Azza wa Jall që Allahu t'i shpërblej ato me çmirat e tij në këtë botë dhe botën afiret. Gjithashtu i falemderojmë misafirët të cilët na nderuan dhe ju përgjigjen ftesës duke lutë Allahun Azza wa Jall që çdo hap që kanë kalu në rrugën për të përgjigjë këti iftari Allahu Azza wa Jall ti këtë pastru prej mëkateve dhe ti këtë lartësu në gjennetet e ti. Lezër të ndërshëm, gjithashtu në shrizojmë rastin që ti përshëndetmi Hoxha Allah, përshka këse elhamdurillah Allahu Azza wa Jall në ka begatu me shumë dhe ne inshallah disa nga ato do t'ja japëmi fjallën përshëndetse dhe do të kërkojmë falje nga të qerët, nga se nuk kena mundësi që ta kalojmë mikrofonin të këtë gjithë si që dinim, nga se me adhonë mikrofonin o gjallarë nga është belose e zgjauti, sikur që me adhonë telefonin graurë. Me gjitha ta, ne inshallah, lusim Allahum të Allahu Azza wa Jall të pari të jeti knaqër. Ska dishim se fjala me e bukë, është fjala Allahut Azza wa Jall. Për këtë arsye, ne kishmi preferu që këtë me gjlis këtë neje sa fillojmë me fjallën Allahut Azza wa Jall, ku do të nga reciton disa vargjet Kurani Kerimit, afizi ndërshëm Shefik Sadiku me origin të Maqedonis e me prejarë dhe prej vitis, e inshallah do t'i ndëgjojmë me vëmendje disa vargjet Kurani Kerimit duke lutë Allahun Azza wa Jall se gjithë dëgjimit e fjallëve të Allahut të në pëshojnë zemrët. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول، وتناجوا بالبر والتقوى، واتقوا الله
ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسح الله يفسح الله لكم إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. الله واش فبلفت الله ما كانت زون تبوكر ذا مكتوبار جا ذا ما تبوكر الله عز وجل اشت شي لارتسون نيرس اديتوريس ما تيبر سيسا الارتسون نيرس تباديتو Pra në këtë bim dhe në këtë vend, jemi takuje që të njëhemi me parimet e dinit tonë, të njohmi atë të cilën nuk e dim, të na atrohet atë të cilën e kemi arru. Dhe gjithashtu, në këtë mëxhlis, e kemi misafir special, vllahun ton Adem Ramadan. Për këtë arsye normal, se pas javëve të Allahut Azza wa Xhel do të na zbukuron gjithashtu me disa vargje që pejgamberi Allahut kur ndëgjonte poezi thonte e mira është e mirë dhe e keqja është e keqë. Pra ki do të na reciton disa vargje të bukura në veçanti special për misafirin ton që e kemi pranë nesh, inshallah mendoj se do t'ja fillon me ilahin e Ramazanit e në veçanti duhet mi po kushtu kujdes për shkak se sot e ka dhe një qonë tri këtu dhe ai do të na kënon, për këtë arsye duhet më shtrëngu pak Ademi, se e ka pak vështirë. Allahu i ndihmo. Lumet na kush po na vjen, dhe shumë të mira po na bjen, kush i monin po na shton, Ramazan o po ti kush imonin për eshton Ramazan o vëtion e mizere Ramazan ti e zon zos miman që njët madhim kamat në akşam me e mirëse edhe Ramazan ti e zon çdo musliman që i jetë modim kama në akşam me bajtan çdo dit me gzim po kalon ti me vete në afron e si kur zoti ta ban që zdo në pjetë Ramazan e si kur zoti ta ban që zdo në pjetë Ramazan mirëse edhe Ramazan ti e zon çdo musliman
شمية ماغير كما نأشم بايثان امي سيد رمزان تيزان جدوس فيمان شمية ماغير كما نأشم بايثان Luma içta din tüvler Ve cennete kaç elder Ve prat mirak usat mum Şufi zotin ay bagun Ve prat mirak usat mum Şufi zotin ay bagun امی سهر رمزان تیل زنج دوست نیمان چنیت مانیم کلمان ناکشم بایدان امی سهر رمزان تیل زنج دوست نیمان جنیت مامیم کمان ناکشم بایدان بسم الله الرحمن الرحیم الله یشکر لیب انا باشدیم نیشالله بکیاب می فیالن حفیظی تون ادوکاتوری në medresën e Isa Begut që të nga përshëndet këtë mejlis dhe të nga këshillon me diçka Allahu Azza wa Jall e ruajt e hafiz i përqëllim është hafiz Mevludin Aliu i këti fshati Allahu Azza wa Jall e nderov dhe ruajt në turnon në të mërëtjon Bismillahirrahmanirrahim الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا صدق الله العظيم تندروار مسافر تندروار حجبار Allahu Gjelle Shanuhu kohët razi me këtë të vim. I badetet që i bëjmë për Zotë, si namazin, agjerimin, e gjitha mundet dhe sakrifica tona, Zotin a i bëjtë kabul. Pa dyshim se njeri u ka një qëllim në këtë jetë, ose nëse nuk ka, duhet ta ketë pasyj se duhet ta ketë. Allahu Gjellëshanuhu gjithë shka që kryoj vë kullë në shejin e ndëhu bime këdër, të Allahu Gjellëshanuhu gjithë shka që është e kryuar është me një qëllim të caktuar, dhe Zoti ka dhije për gjdo në vizit të asaj gjëje dhe gjdo që është kryes e ti. Pra se nuk është kryimi i njeriut abeth, nuk është kryimi i njeriut pa qëllim. Efe hasibtum anëma khalaknakum abethen wa anëkum ilajna la turgjaun fe ta'ala Allahum melikul haq. Allahu Gjellëshanuhu në këtë ajet do të kërkoj falje prej hoqës se tam do shta dim ne me izjatra shumë e vërtet, po unë do të munduhem të jem sa më ishkun. Një pyetje dhe një përgjigje nga i njëti person të ndëruar dhezat kur vjen kuptohet se ajo punë dhe ajo qështje është me rëndësi. Pse? Se nuk ka kushti përgjigjet e i përgjigjet pikrisht ai që e bën pyetje. Në këtë rast bën një pyetje dhe një përgjigje e jep pikrisht Allahu Gjellëshanuhu duke thonë A mendojnë njerëzit se i kemi krijuar pa një qëllim dhe se ata nuk do të kthehen ndonjëherë te ne? Kjo është pyetja pjesa e parë. Dhe përgjigja në pjesën e dytë pason duke thonë Kadaala Allahu al-Malikul Haq, i lartësuar qoftë Allahu Xhallashanuhu, që do të thotë nuk është ashtu siç mendojnë njerëzit. Pra, ardha e njeriu në këtë jetë është
me një qëllim të caktuar, e cili është qëllimi, nuk kam nevojë të zgjati se të gjithë e dini. Mirë po, Allahu Gjellëshanu, ajetin që e fillova, ku thotë se, Al-jawma akmaltu lakum dinukum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Të gjithë dietarët islam janë unik se ky ajet është ajeti i cili ka zbritur i fundit nga shpallja nga Kur'ani i Kerimi. Pra me këtë ajet Allahu xhallashanuhu rumbullakson relevatën hyjnore. Pra me këtë ajet Allahu xhallashanuhu përfundon zbritjen e wahit dhe Kur'ani Kerimi. Ajeti thot pra sot në këtë dit, al-jaume akmeltu lekum dinu. Sot unë juve, ju rumbullaksova fejnë tuaj. Wa atmemtu alejkum ni'meti të mirën time pra islamin, wa bëra juve tamam, wa përkryeva, wa raditu lekum ul-islam e dina. Për ju unë zgjodha islamin fejnë. Prandaj juve duhet të jeni të kënaqur. Prandaj Kur'ani të nderuar vëllezër ka shumë sure, 114 sure, të gjithë e dini. Nëse marrim faktikisht çdo sure kemi 114 tema, po nëse e marrim edhe surën nga mallësia e tyre e ajeteve, nga shuma ajeteve që posedon, siç janë sura ja El-Bakara, Ali Imran, Maide, An-Nisa, që janë sure të mëdha. Atëherë dalin edhe shumë e shumë tema që neve faktikisht nuk kemi nevojë të bëjmë muhabete tjera përveç se të mbarim temat tona të zgjedhim nga Kurani dhe nga hadisi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se kemi çfarë të flasim përderisa ekziston Kurani. Nuk duhet ne të humbim kohën me fjalët tona. Prandaj unë shpeshherë e potencoj se do të flasë diçka që ndoshta për dikan është përsëritje, mirë po fjala e njeriu që është fjalë njerëzore kuptohet, ndonë se mund tjetë shumë e mirë, por nëse përsëritet shumë herë bëhet bajate. Fjala Allahu Gjellëshanuhu, sa më tepër që të përsëritet, aqë më e ëmbël është për besimtarin e vërtet. Pra se, kur i përmendi une temat në Kur'an, suret që janë 314, apo ku e di se sa tema që mund të dalin, nuk e kam qëllimin për me përmend shifra, po e kam qëllimin që të vinë në një përfundim që edhe ju ta dini se neve si musliman kemi një temë pavarësisht se ka aty shumë muhabete dhe shumë ligjërata pa ndërprerje dhe pa fund mund të ndalin nga ato. Pse? Cila është ajo temë që neve na brengos, neve kudo që të shkojmë në lindje në perëndim, në mëngjes e në mbrëmje, duke qenë çut e duke qenë në xhum, neve kemi një temë, kemi një det e ai det për neve është Islami. Pra se Allahu Gjellëshanu pikrisht e përfundon Kur'anin me këto fjalë se thot unë u arrumbullaksova këtë ditë juve Islamin dhe për juve Islamin zgjodha tem mirësi më të mirë se sa kjo që unë zgjodha për juve, ju më skërkoni që tërkun. Wa man jam të gajrel Islami dinën felen ju këbële minhu. Allahu Gjellëshanu thot dhe një rrugë tjetër dikush që e kërkon përveç Islamit është e jashtë ose jashta Islamit, ajo rrugë ati nuk i pranohet. Pra se neve jemi në rrugë të Allahu Gjellëshanu, për temë nuk kemi temë tjetër, kemi Islamin, hal tjetër nuk kemi vetë përveç se halit të Islamit, jetojmë si musliman, mundohemi që edhe fundit të na vjen si musliman. Dy shembuj do t'i sjell dhe do t'a përfundoj. Allahu Gjellëshanuhu wa Gjellëshanuhu njerëzve u a sjell ashtu si kurse u a ka atyre ëndja. Çka ti kërkojsh Zotit ta jep Zotit. Zotit ta jep Zotit edhe ta merë të ndëruar vlejzër. Prandaj, duhet të i kërkojmë Zotit të mira, po atyre të mirave duhet t'ja bëjmë hizmetin për të qëndruar të rinë fund. Neve ndoshta kërkojmë që të përfundojmë të vdesim për Islam, ose të jetojmë për Islam. Si mundemi ne të e kemi temë dhe halë të vetëm Islamin, dhe të thojmë ka të shkojmë në mëngjes e në mbrëmje se duam të gjikojmë me Islam. Muhammed el-Gazali rahimahullah në një fjalë të vetën të madhe thotë: neve nuk do të mundemi me gjikuan me Islam
Në rast se vazhdojmë me përdor fjallën nuri duan nehkumu bima emar Allah, po deri sa ta shëndrojmë atë botë e të thojmë nuri duan nuhkeme bima emar Allah. Jo të thojmë duan të gjikohi, të gjikohim me Islam, të morim ne faktikisht gërbaqin në dorë e të gjikohim të tjetë, po kur të bëhemi ne musliman të vërtet e të themi se unë si musliman ose ne si musliman, duhemi ne të gjykohemi si që thot islami, e të paraqitemi para drejtësisë islame, edhe të marim dënimin e merituar. Mi po, një besimtar i devotshëm, që është rruga e Allahut xhaleshanu, nuk e bije punën një ditë të del para drejtësisë e të gjykohet. Po me gjithat, edhe nëse ndodh, ai duhet të jetë i gatshëm të del e të emer atë dënimin e merituar, si që është razi Allahut xhaleshanu e xhaleshanu. Pra këtë moto duhet të shëndrojmë, jo ne të gjikohemi me islam, po ne të gjikohemi me islam, atëherë ati është rezultati, ati është bereqeti i Allahu Gjellëshanu. Kjo është mesajji i parë, dhe mesajji i dytë dhe i fundit është se ne shpesherë duham dhe bënda, isha la Zotë Gjellëshanu, na i sjell të dalim prej kësaj bote, ashtu si kurse është razi Allahu Gjellëshanu, për me ja bëhen faktikisht, për me të arë fundi, si është razi Allahu Gjellëshanuhu, si kur mund t'i shkonë në përmend shumë njerëz dhe atë merak që e ka edhe jeton në për insertet të ndryshme, atëherë duhet ai në rënd të parë të jeton sa tjetë gjallë, të jeton për islam, të jeton me islam, e pa dishim se një njeri që jeton me islam, dhe për islam, dhe fundi nuk ka dyshim se të t'i ven i til, se për nga meri a.s. në thët në hadisin e vetë, të mutune kema të ishun, dhe më stazjati më tepër, vdekja juve do t'jo vjen ashtu si kurse e keni pasë në praktike dhe jetën tuaj. E keni pasën në praktikë, keni jetuar si musliman, keni jetuar si thirës në islam, kini jetuar si një luftëtar në rrugë të Allahu Gjellëshanuhu, mirë po jetën ja kini kushtuar, tërqenjën tua ja kini kushtuar, atëherë qëfar pritët fundi, nuk ka se qëfar dryshet të vjen fundi, përveç se qish e ke pasën jetën të ndëruar vlezër. Unë me kaqë dua ta përfundoj, se ndoshta ja mora kohën e shmuar hoqës të ndëruar, falënderit për nderin që ma bani hoxha edhe për durimin që patët juve me më dëgjuar për këto momente. Selamu alaikum, një përshëndet zuha, rahmetullahi, barakatuh. Allah është përbleft avizin hoxhën e ndëruar, i cili na i dha këto këshilla të arta dhe lusim Allah në zogjel që këto këshilla të zonë ven në zemrët tona dhe të shëndrojmë gjithashtu në vepër. Allah e bekoft dhe rujt për gjithë të keqe, e ne pa unë kohën gjithashtu do të kalojmë mikrofonin sërish të Ademi, pasi që jemi pasi këtarit, s'ka problem pak se munojmë, e isha Allah i najban halal. Allah ti dërgove nuki, a i ka qenë rësulli par, firin atëm, firiditëm, popullin jo besimtar. Allah ti dërgove nukin, a i ka qenë rësulli par, firin atëm, firiditëm, popullin jo besimtar. Allah pejgamber dërgove, ko pasko e mira e, por prej tyre ti dhe adove, ullun azmin me shumë der, shumë na bonën der. Por prej tyre ti dhe adove, ullun azmin me shumë der, shumë na bonën der. Baba i gjithë pejgamberve, ishe ti Khalilullah, o i madhi Ibrahim, ja imam al-Hunefe. Baba i gjithë pejgamberve, ishe ti Khalilullah, o i madhi Ibrahim, ja imam al-Hunefe.
gore, ku pas kohë mirakem. Por prej ty e ti dalove, ullon azmin me shumë bler, shumë na bonen der. Por prej ty e ti dalove, ullon azmin me shumë bler, shumë na bonen der. Për ty zoti hapi detin, të lartësoja Musa, drejt për drejt Allahut foli, në kodrën turi Sina. Për ty zoti hapi detin, të lartësoja Musa, drejt për drejt Allahut foli, në kodrën turi Sina. Allah pejgamber dërgove, ku pas kohë mirahe, por prej ty e ti dalove, ullun azmin me shumë vler, shumë na bonen der. Por prej ty e ti dalove, ullun azmin me shumë vler, shumë na bonen der. Ja Isa ti në dje fole, lindja jo të mrekulli, Allahu të mësoj gajbin, Injilin të shpalli ti. Ja Isa ti në dje fole, lindja jo të mrekulli, Allahu të mësoj gajbin, Injilin të shpalli ti. Allah pejgamber dërgove, ku pas kohë mirahe, por prej ty e ti dalove, ullun azmin me shumë vler, shumë na bonen der. Por prej ty e ti dalove, ullun azmin me shumë vler, shumë na bonen der. Kush roket në dyrë të gjenneti, ja se i dhe lëmbia, ti e hule pejgamberve, ja Muhammed Mustafa. Allahu në porositi, të dërgon ty salavat, a i ty ta dha kjo therin, e të nderoj me shepat. Allah pejgamber dërgore, ko pas kohë mirahe, por prej tyre ti dalove, ullun azmin me shumë vler, shumë na bonën der. Por prej ty e ti dalove, ullun azmin me shumë vler, shumë na bonën der. Allah e shpërblet, pas ka ma mirë se mu konë moderator edhe plot të gjallar me bazë. Për këtë arsye, elhamdulillah, shumë jemi me kërkas dhe për para kujnë e mizan për parësi. Me gjitha ta më në kujtohet një rast se ishen një mbret edhe një ministrat para ti ja i selun vejnë. E dikur kur vetë dhëndri i mbretit, mbretit qohet në kanë. Dhe ato e pysin mbretin dhe i thojnë, zotë një mbret, kejt hinën kur kujnë e si qove në kanë. Ta kur hini ki tjetëri i fundit të në qove në kom, ta për shkak se dhëndri të vishë mbreti qohet në kom, se mu shkënit i ka në dorë. E ne më shalë dhe kena këto një dhëndër, që të gjenjo për i fjallën hoqës në ndëruar, ta fillë a mukaj, imam i fshatit Paldenis. Dhëndër Macedonin, pra që këtë dhëndër e kena, edhe pse edhe na
e kena kthi hisën, e kena thonë dhe lidhëndër bi atje. Mirë po ato në të japi fjallën ku qkoj atje. Ne dhe të japi fjallën hoqës ndëruar, i cili nga kanë ndëru dhe ju ka përgjithë sa i these që të nga jetë disa këshilla dhe ka këshillët e ti inshallah të profitojnë dhe tërnojnë. Fëtër. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصل اللهم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم فلمدارت فرقتيسا الله يشفر بلي فلزر التسلة كان أرغانيزو كتفتار مدشتور الله عز وجل إن شاء الله يكون بنزان بتميرة أجنيتت آمين برشندس هو جنتون تنغروار dhe para se me fol pak, po e tregoj një rast që kam qenë gjatë studimeve në Egjipt, që ka qenë rastin ndoshta më i lumtur i imi. Gati ishin të gjithë hoxhallarët e dalluar në Egjipt. Edhe aty ia dhan fjalën një hoxhës, ashtu sikur se edhe hoxha mua më dha fjalën. Dhe kjo është që njeriu përfiton kur tren e dietar. Ai hoxha vetëm e mor mikrofonin edhe po i drejtohet atij hoxhës i cili ishte më i madh. Sikur sa është hoxha ajin pranë meje dhe i tha, unë jam katunar të mirë, për jam katunar i edukum. E dhonë e hoxhin dëruar, jam katunar, për jam katunar i edukum. Nuk jam marë sunte në këtë vend dhe nuk kum dalë më ullë këtë vend, vetëm se mi përgjith qëftesës që e kemi obligim fetar, mi taku hoxhallarët tonë të dashër, mi taku vëzërit të cilët të përkina mundësi mi taku e shpesh, dhe më vjen shumë keq për hoxhallarët më të dashur nga Kosova që shumë kanë qenë të ftuar në këtë vend mirë, por s'kan pas mundësimi u përgjigj ftesës për shkak se tash Ramazan dhe e dini si cilë është një zonë me punët e veta, edhe nuk jam ullë pranë hoxhës, vetëm se vallahi mi shërbi, mi angat palomën që se ka nevojnë, mi afru ujtin edhe bukën, apo mi a regulua mikrofonin, për shkak se unë jam zonë si ti që më ka eduku, që më ka mësu Allahu inshallah e shpërblem me të mirat e ti të dunjas dhe të akiretit. Allah e shpërblem të gjithve me ka që une e përfundoj. Allah e shpërblem. Allah e shpërblem hoxhën e nderuar dhe lusim Allahu në azze o gjel që Allahu t'i jep bereqet ati ku anë dhe t'a shpizojnë dhe lusim Allahu në azze o gjel që nga mirësi që Allahu azze o gjel ja ka dhuru ati dhe të qerëve të përfitojnë. Pre ne normal se konkurenta dhe emison dhe ka në qunin ton të dashur i quajtër Murat Ahmed. Për këtë arsye inshallah do t'ja kalojmë mikrofonin tek ke qënë i ri dhe dhe të ndëgjojmë i shalë dhe zonin e bukër të ti. Jemi në bidhur ke qeni për shdo ditë mës jam mërzi ri bidhur ke qeni për shdo ditë mës jam mërzi jam bështë Dherën zalëm, digmëm jarëm bim Jam bështem dherën zalëm, digmëm jarëm bim Këtë një si borën gjev, u haqë si vajnë vene Dunja si boran njër, u hangju si vajnë bener Jetëm shkoj gjuna hedë mbetën, mjeri unim njër Jetëm shkoj gjuna hedë mbetën, mjeri unim njër Mre në zemë nga jashtë malë, majdu një mërë më dhe balë. Mre në zemë nga jashtë malë, majdu një mërë më dhe balë. Drishet plinë,
tjetëm dole Shpirtin ma ke lom Drishet prita tjetëm dole Shpirtin ma ke lom Ti shëkom një Allahu shpërblet, Allah i trujt, vërtet, dhe dhënë une votoj ka Kiblau Murosh. A, ju ka votoni? Krejt për Murosh nga në. Ka i qatë, së të përdoj mund. Shtohën. Vlezër të ndërshëm, si që ka thonë për Ameri sallallahu alai sallam, sa Gjerusi ka dikë zimë. Njërë gëzim jemi duke përjetu e gëzimi dytë inshallah në sofrën e Allahut ndër xhennetin e tij. Afër meje kema dhe imamin e nderuar Ali Sadikun, normali këtij fshati, dhe ne inshallah do t'ja kalojmë mikrofonin që ta përshëndet këtë mexhlis Allahu e nderoft që na ka nderuar. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim Alhamdulillahi Rabbil Alemin Wa salatu wa salamu ala Rasulina Muhammedi wa ala alihi ve sahbihi ecmein Të ndeshëm vezër besimtar Të ndeshëm hoxalar Të ndeshëm misafir Në lejoni që përshëndes me përshëndetjen Islam As-salamu alaikum Një kohësisht që falenderoj që ju keni përgjit që ftesës Një kohësisht që falenderoj dhe ata të cilët në kanë bo ftes Në këtë meqlis duke lutur Allahu Xhaleshanuhu që t'i shpërblejë shpërblimet e tia, kurse hoxhën e nderuar i cili e udhëheqi këtë program, inshallah Zoti e shpërblen me xhenetul firdaus, rinisë të nderuar, Allahu Xhaleshanuhu ju dhasht jetë të gjatë të lumtur në hijen ajeteve kuranore edhe haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Duke lutur Allahu Xhaleshanuhu për në fund që t'jemi nga ata të cilët e pasojnë rrugën e Muhammedit a.s. rrugën e sahabet Muhammedit a.s. Zoti na i mësof të gjithëve. Allah e shpërblev të imamin e nderuar, i cili na ka nderu dhe ka bon sahabër, me neve pashkëresht, na ka shëqru në këtë gëzim Allahu Azza wa Jall në takov në kësisoj gëzime. Pra nëse pani dhe miftar, prap vinë. Me razizit peshim në thash kam shumë o gjallarë. Ja opi mikrofon, lezër të ndërshëm, unë të t'i thamë vetëm ditre fjallë. A më fjallë të mija ju e dini kam papika, me prejzevit. Thotë Allahu Azza wa Jall në Kurani Kerim, i këtara për i nësi hisabuhum vahum fi gafletin mu'ridun. Ma jetihim min dhikrim min rabbihim muhdethin illa stema'uhu vahum jel'abun, lahjetën kulubuhum. Allahu me këtë ajet na i tërhejt vareqen të gjithë dhe thot vërtet për qëto dit ne afromi të takomi me Allahun Azza wa Jall kujtë të rëmë problemi problemi ma i madhë ashtë nga se nga ka kap pa kujdesia nga ka kap gaflet për ata përpichmi që njerëzve me loj loj gjumë me loj lojshije që afroj me gjitha ta nuk e gjenë një vesh në dëgjuës që fjallë të Allah të depërtojnë zemrët e tyre. A dini përse vlezër, pakujdesia dhe gafleti ashtë problemi më i madh. Gjunat dhe mëkatet janë ato që i verbrojnë sint e zemrës dhe i shordhojnë vesht e zemrës. Thot për Ameri sallallahu alai sallam, nëse njeri vepron një gjuna, e ban një makat,
një losës në zemrën e ti një pikë ses, pasaj ban dhe një, prap një pikë ses, tha deri sa që jam bëshkelin zemrën e ati makatës, edhe kjo është aran, që është përmenë Kurani Kerim kella belran ala kulubihim ma kenu jeksibun. Runa zërë. Pra, pasojët e makatër janë të të mërshme. Vetëm një adit. Të pejamerit Allahut, që pejamerit Allahut në tregon për një pjesë të gjennetit. Cila në kjo pjesë? E vetë në pjesë që gjindet në dunjo me prejarë dhe prej gjennetit, ashtë guri zi. Pra në qabë ato që shkurin, selën, rotullohen për rreth, qabës në skajt dhe qabës, gjindet një pjesë e gjennetit që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a doni me ditë për këtë guri? Prej ga ka prej ardhën? Prej ardhën e ka prej gjennetit Allah. Në qëfar forme ka zbrit ki guri? Me qëfar në gjire ka ardhë a i guri në këtë dunja? Thot pejgamberi Allah, prej ardhja e këti gurit a prej gurve të gjennetit. Në gjira e këti gurit ka qenë ma i barë se sa qumshti. Qka u bo me këtë gurin, që unë zi dhe u bo kërpë që sot, ne me i thonë njërë dhe guri barë nuk i të kuptojnë për qëllin gure ke për qëllin. Me gjitha ta, është emërtu me emrin guri zi, kush janë ato që e në gjinën guri, me prejardit, pra guri i ngurt, me prejardit dhe prej gjennetit, unë zi për qkak mëkateve dhe gjunave, jo vetëm kashë. Transmetohet me një hadith që thot pejgamberi Allah, mos më konë që këtë guri që mushrikët, ta kishin përshëndet, se kishe përshëndet këtë guri një njeri smund vetëm ish shëru. Kushe ngrejti shërimin prej këti guri? Prej këti guri ngrejti shërimin mëkatet dhe gjunao. Pra belat qdo belat nuk zbrit në këtu me, e asë një smundje nuk paraqitet, derisa transmeton imam Tirmidhiu, që ga një Omeri radiallahu anhuma, thot për jamer Allah, nuk janë dash div lazni për Allah, e pastaj janë urej, vetëm njoni nga ato e ka bo dhe një gjuna. Pra gjuna, janë që e kanë shkatru o metër, gjuna, janë që i kanë prish zemrat, gjuna, janë ato që bereqetin Allah të kanë grejt prej o metër, për jamer Allah, dhe thot kurejshëve, ja ma shara kurejsh, oju kurejsh, Khilafeti juve ju takon, deri kur, deri sa mos t'i bani Allahu gjuna. Qka ndodh nëse ne i bani gjuna, ja Rasulullah, thot për jameri sallallahu alaihi wasallam, ja ma shara kurejsh, nëse Allahu azze o gjell i bani gjuna, Allahu në biko kate e juve, ka me ju qu dikem që ka me ju qeru, e pat për jameri Allahu një shtak, e qeroj këtë shtak, e heki lëvorën, tha, transmitu si hadithit për jamerit Allah, tha, zdrit ke shkopi, kush i qeroj arabët, kush në qeroj neve, në qeruan gjunat tona, që Allah në bikokat tona në i pru ato që në qeroj, i qeroj kuresh, i qeroj musliman, për deri sa musliman gjindet mëkatet e tjere, qëna rrugdalja, qëna shpëtimi jonë, shpëtimi jonë, ashtë mëshirë Allah, Allahu Azza wa Jalla ka kriju shumë sende me fjallën bahu, ashtë bahu. Për posë disa sendeve, Allahu Azza wa Jalla i ka kriju me dur të ti, për shkak nderit, apo për shkak vlerës që kanë të Allahu Azza wa Jalla. Ndërstan, Allahu Ademin e krijoj me dur, havën, me fjallën bahu, u bahu. Allahu e krijoj me dur të ti gjennet o adën, dhe në banimin e pejgamberit Allahu, banor dhe gjennetin më të mirë, gjennet o hatë nësi që ka arë në hadithet për jamirë të Allah. Dhe Allah të vratin, ja shkrujti, e shkrujti Allah të vratin, ja zbiti Musaj, dhe thot për jamirë Allah, dhe Allah asdo gjellë e ka shkrujt një shkres. Kjo shkres, gjindet në bi arshin Allah, në këtë shkres, shkruat në ta thua, që sot e kësaj dite që ndronë bi arshin Allah, dhe në ta shkruat inna rahmeti sebaqat gadabi, rahmeti im ja ka te i kalu i drimit tim. Për këtë arsije Allahu thot në Kurani Kerim, Wallahu juridu e jetu ba'lejku, Allahu po don juve me ju falë,
Allahu don juve me ju pasru. Kush është ai i cili e boni muajin e shenjtë të Ramazanit, që tha pejgamberi Allahu, kur e mor një det e shkundi, derisa nuk i metën asni fletë në ta, dhe tha pejgamberi Allahu, pra Ramazani njeriu e shkun prej mëkateve, sikur që e shkunëm këtë deg dhe nuk i met atë një gjetë në ta. Kush është ai cili ja dha këtë vlerë, ja dha këtë mundësi Ramazan, a nuk është ai cili donë të pastrojë ti? Kush është ai cili hapi dirë të gjenneti, a nuk është ai cili dëshiron të pastrojë? Kush është ai cili prangosi shejtanët, a nuk është Allahu Azza wa Jall? Kush është ai që luqen agjerusit e boni të pranum? Është Allahu Azza wa Jall që ka dëshirë që ne të pastrojemi dhe të bëhemi banor të gjennetit. Pra vlejtër të ndeshëm, muaj Ramazanit është muaj pasrimit, muaj i faljes, muaj i përmisimit, muaj i pajtimit me Allahun Azza wa Jall, nga se Allahu thotë në Kurani Kerim, fe kullen e khadna bidhembih. Gjdo popull, ne kena dënu për shkak mëkatëve dhe gjunave të tjerë. Për këtë arsi Allah, këtë Ramazan, këtë mëshirë, këto të mira, neve ne ka prubë që, ne ta pastrojmë vetën tonë. Pra ne jemi të nevojshëm për Ramazanin, ma shumë se sa Ramazani për neve. Po Allah u fare s'ka nevoj për ibadetin tonë, ja ju e nësë, entëm ul fukara u ilallah, wallahu huwa el ghani ul hamid. O ju njerët, ju jeni të varëfër, të nevojshëm për Zotin tuaj. Allahu është i pasur dhe i falëndruar. Lusim Allahu në zëvëgjel që Allahu këtë Ramazan të banë muajin e pastrimit, muajin e pajtimit, muajin e faljes, dhe Allahu azëvëgjel të në pranon. Mirë po pase për ta përfundu, do të kalojnë mikrofonin të avizi jonë, indëruar Lokman Arifi që ta përfundon këtë meqlis gjithashtu me fjallët e Allahu azëvëgjel në tonë. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد الله شوري كيس نايبوني هوت مي فيش ني تريت ان كورونيت فيش ني تريت اي كوراني كريمي فرا دو تكالوين فرا ديمي تا شفيزويم اد ني لاهي بر فوند افان ام بيضا ديرا ذوبت مو اثيرا نفسي ذيت شوتو اي كويتو بابا Sim kalojeta, sim shkoj linja E i thash vetes, se po vunoesh Koha kalone, ti s'po pëndoesh Se jelak zoti, kush është kafta A i është i ut, e është buja E i thash vetes, se po vonoesh Koha kalone, ti s'po pëndoesh Pse jela zoti, kush është kafta A i është i ut është buja Asnjërë si e jo nuk e gjeta I dash për zemën veç e nërteta Së më mbeti tjetër e u dorzova E u luna kokën dhe u të proa e i thash vetes se po vunoesh koha kalone ti s'po pëndoesh pse jelak zoti kush është ka këta a i është i ur e është bujan e
shletes pse punosh ku ha kalore ti s'po përndosh pse je lar zoti ku shesh ka tha a jesht i ur e Allahu është problem, do sen që ka fillim dhe ka marim. Për këtë arsijet e i falendrojmë të vlezrit të cilët nga kanë deru, dhe rusim Allah në zogjën, që me të mirat e ti të shpërblejnë, gjithashtu, misafir të nderuar, Allahu është problem për mundin, selamu alaikum, rahmetullahi për këtë. شوقا وحبا زاد في قلبي نضاه ولكن حارت الأشواق بينا ولا أدري عيوني هل تراه فرحت أناشد الظلماء عيني فهذا لا خبر ولا أمل يواسي وعزف الموج أرعبني صدامي